Në gusht të vitit 1949, në aeroportin Ciampino të Romës, mbriti një pjesë e stafit ambasadës shqiptare në Itali. Mes të tjerve, bashkë me të shoqen dhe vajzat e mitura, zbriti edhe sekretari i dytë i ambasadës Shemsi Beqir Aliaj. Sipas stilit të organizimit të shteteve të blokut komunist të lindjes, i maskuar në një detyrë diplomatike, Shemsi Aliaj, një oficer i sektorit të zbulimit të ushtrisë, ishte ngarkuar të drejtonte agjenturën shqiptare në Itali. Emrimi ishte firmosur në kohë të vështira. I sapondar nga Jugoslavët, të cilët do t'i konceptonte me tmerr deri në fund të jetës, i troshitur nga zhvillimet e luftës civile në Greqi dhe, për më keq, i vënë në shenjestër nga Amerikanët dhe Britanikët për ta rrëzuar nga pushteti, duket Enver Hoxhës si ishte mbushur mendja se nëse Shqipëria do të sulmohej, atëherë e keqja do të vinte ose nga kufiri me Greqinë, ku ndërkohë ishin shënuar edhe disa incidente, ose sërish nga brigjet italiane, si në vitin, jo shumë të largët, 1939. Kjo ishte situata që kishte ngjizur idenë e dërgimit të një agjenti të zot në Itali. Urdhri Enver Hoxhës ishte gati ultimativ. Në Itali, zbuluesi shqiptar duhej të investohej dhe të lëviste të gjithë gurët për të pasur vetëm një rezultat, të arrinte me do e mos të lajmëronte të paktën 24 orë përpara nisjen e ndonjë invazioni ushtarak pushtues nga brigjet italiane. Pikërisht nga këto frikrat e Enver Hoxhës, nisi edhe aventura gati e panjohur, por edhe krejt e pabesueshme, e Shemsi Aliajt në Itali. I konsideruar nga njohësit dhe kolegët si Richard Sorge shqiptar, ai vërtetohet të ketë qenë një nga mjeshtrat më të mëdhenj të rekrutimit të bashkëpunëtorve. Herë me ndihmën e avujve të alkoolit, herë duke paguar të holla për informatat, dhe herë duke ju ndenjur pran femrave nga më të famshmet e kohës, llogaritet se në Itali, në pak vite ai arriti të kishte përmbi 15 informator potencial, të rekrutuar kryesisht në radhët e ushtrisë, por edhe të policisë italiane. Rezultatet e punës, saktësisht informacionet e siguruara, vërtetohet kanë qenë edhe më të rëndësishme. Pas një apo dy vitesh aktivitet, Shemsi Aliaj do të shtinte në duar një shumicë sekretesh të ushtrisë italiane dhe bashkë me to edhe sekrete të paktit të Atlantikut Verior apo NATO-s që sapo ishte formuar. Madje të dytat ishin informacionet e një niveli që ka përcente interesat e shtetit shqiptar të kohës, kështu që materialet, me të mbërritur në Tiran, po thuaj të gjitha dërgoheshin me urgjencë në Mosk, në selinë qëndrore të shërbimit sekret sovjetik. Është për t'u habitur, por përpara se të nisej për në Itali, dëshmitarët thonë se Shemsi Aliaj kreu vetëm 2-3 javë kurs spionazhi. Mësuesit e tij, të parë dhe të fundit, do të ishin dy ekspertë sovjetik të zbulimit ushtarak. Nuk dihet nëse ka përfituar Shemsi Aliaj nga ky trajnim i shkurtër. Ajo që dihet është se menjëherë më pas rezultoi që ai të kishte qenë i lindur për të bërë rolin e një agjenti sekret. Sovjetikët mlodhën disa nga djemë që ishën të asaj kohë dhe i provuan. Dhe në grupit që është provuar, ki ka qenë i pari. Do me thënë, klasifikimi atëre për të punua në këtë sektor ishte të ipshin një list me 100 veta, të lirin 2 orë atje dhe të thoshin, ta mirin listë dhe të thoshin, shënoj emrat nga ato që lexove ti, sa të kujtonin. Dhe ki ka zënë vendin e parë. Dhe duke qenë i tillë, ra në sytë atyre dhe brëna 3 muaj se bëhesh një kurs 3 mujor, e morën vesh dhe strukturat shtetërore të asaj kohë.
me të vënë këmbë në Itali, dëshmitarët rrëfejnë se si Shamsia Aliaj kishte kaluar disa muaj duke u ambientuar. Një nga synimet kryesore kishte qenë perfeksionimi i italishtes, por edhe përshtatja me qytetin e Romës dhe sidomos njohja e zonave pranë Ministrisë së Mbrojtjes, pranë Ministrisë së Punëve të Brendshme, pranë kampit të emigrantëve politik shqiptar e të tjera. Por le të vim në një informacion real, që paraqet se cilat ishin detyrat e caktuara nga Tirana që Shamsia Aliaj duhet të përmbushte brenda një viti kalendarik. Të dhënat gjenden në një letër që vetë Shamsia Aliaj i ka dërguar në vitin 1955 e prorit të tij, Ministrit të Mbrojtjes Beqir Balluku. Plani i vitit 1953 nuk më kujtohet mirë, por kanë qenë 5-6 veta për t'u rekrutuar. Për vitin 1954, kam pas më tepër se 10 detyra informative me rëndësi, për shkrimin e situatës e agenturës për tërë Italinë. Të rekrutoja një njeri në Ministrinë e Mbrojtjes me aftësi të tilla që të dinte çdo lëvizje forcash dhe sidomos kash i vendit tonë. Të rekrutoja një në pulja me mundësi të tilla që të lajmëronte çdo koncentrim forcash në atë rajon. Të përfundoja rekrutimin e majorit Giuseppe Barbiera. Të gjeja Guido Companion në Institutin e Precizionit të Veglave të Artillerisë. Veç këtyre kisha edukimin, mbajtjen dhe punën me tre veta që kishin një ide në Alessandria dhe një në Verona. I rekrutuari i parë dhe ndër më të rëndësishmit ishte një antar i Partisë Komuniste Italiane, pra një personazh me bindje majtiste. Shamsia Aliaj ishte instruktuar qysh në Tiranë që të tentonte të rekrutonte njerëz të Partisë Komuniste Italiane, të vlerësuar si lehtësisht të arritshëm për shkak të bindjeve politike. I rekrutuari ishte pronari një shtypshkronje në Rom, që fitonte kontrata të shpeshta me Ministrinë e Mbrojtjes për prodhimin e materialeve për përdorim të brendshëm apo gjysmë sekrete. Bëhej fjalë për broshura studimesh ushtarake, skica armatimesh apo harta që rrëfenin plan vendosjen e trupave, kazermave, porteve, aeroporteve ushtarake e të tjera të ngjashme. Një nga materialet e para që ranë në duar të spionit shqiptar fal këtij bashkëpunëtori ishte një broshurë që përmbante skicat e të gjithë aeroporteve ushtarak të Italisë. Për shkak të eksperiencës së shkurtër në terren, ky kishte qenë një material që fillimisht shqiptari nuk ja dinte vlerën reale, kështu që për të pasur një bindje të plot, ai lidhet me homologët e vet të sektorit të spionazhit në ambasadën sovjetike në Rom. Pasi i takon, Shamsia Aliaj u tregon vetëm disa nga fletët e broshurës. Edhe pse nuk e japin veten, sovjetikët i pohojnë se materiali, vetëm ato pak fletë që i kishte treguar, kishin një vlerë të jashtëzakonshme. Por, kishte edhe rekrutime më të vështira. Shamsia Aliaj i kujtohet nga bashkohësit edhe si agenti që ju desh të mbyllej në shtëpi për disa javë me radhë për të mësuar që të mbante pijen. Ishte një vendim që e kishte marrë sa po kishte vënë re se si një zyrtar i rëndësishëm i Ministrisë Italiane të Mbrojtjes ishte i dashuruar pas alkoolit. Agenti shqiptar e kishte piketuar oficerin italian në njërin nga lokalet në afërsi të Ministrisë së Mbrojtjes. Sipas rrëfimit të Shamsiut për miqtë vet, italiani shfaqej në lokal për ditë në të njëjtën kohë që korrespondonte me pushimin e drekës. Dhe në çdo rast, pasi ulej i vetëm në tavolinë, ai porositej një dopje whisky, të cilën e pinte me eks dhe me kënaqësi të dukshme. Shamsia Aliaj e kupton se nuk duhet të humbte rastin, por kishte një problem. Ai nuk e pinte alkoolin dhe sigurisht që nuk mund të përballonte sasi të mëdha. Rrugët për të rekrutuar ishte edhe mikësia me njerëz që me thënë të drejtin ishin dhe ata qefli të tavolinës. Dhe ki kishte marrë informacion që ai i shifrës quesh, por dhe oficerat e tjera të marinës, si ta i e kishin qef pijen. Dhe këti ju desh
që të izolohesh 3 muaj dhe të përdorë, ka filluar me 3 gota konjakun dhe ka përfilluar në 1 litër. Dhe kur e pa veten e tia që marti, ndofta nuk është 100% e sakt, por 80% është e sakt, sepse nuk di funksionin që kishte ki që ka marrur dhe ka dejtur, vetëm di që ai kishte të dashur një balerin. Dhe ki miksin e filloj me këtë balerinën, dhe pastaj, vajtë, te ki që dolte të rekurtorte. Dhe kur kanë pirë në një lokal, një 20 km si shtoshin një jashtë Romës, kanë qenë në gjendje të dehur. Dhe ki ka marrë dhe i ka futë dhe këtë gruan dhe këtë në makinë e vetë, dhe si thoshte, gruan e qoj në shpinë e vetë, kurse këte e qoj në amasadë. Dhe aji kur u gdhi në mëngjes, që e pave dhe në amasadë shqiptare, atë e i morën deklaratën që aji në nështroj që do punonte për amasadë. Në fakt, kjo është një histori e vërtetë, por që rrëfehet në versionet ndryshme. Si pas Mane Aliajt, vëllajt tashmë të ndjerë të Shëmsi Aliajt, edhe ky ushtarak, historia ka pasur këtë e curi. Shëmsi Aliaj del nga shtëpia vetëm pasi bindet se arrin të ruaj autokontrolin edhe pas konsumit të gati një sasie të madhe uiski. Një ditë më pas, ulet në një nga tavolinat e lokalit që frekuentonte oficeri italian, dhe pasi vë përpara një shishe uiski nga më të shtrenjtët, pret. Oficeri shfaqet në orarin e caktuar dhe sërish porosit pijen e vet. Në këto momente Shëmsi Aliaj e fton. Oficeri refuzon dhe largohet, por një ditë më pas bindet dhe i ulet në një tavolin. Shëmsi Aliaj paraqitet si tregtar egjiptian, që nga ajo ditë të dy bëhen miq të betejave të uiskit që shkonte lum në dreka dhe darka të shfrenuara. Rekrutimi oficerit italian ishte realizuar në një moment kur të dy kishin konsumuar një sasi të madhe alkoli. Mes avujve të alkolit, Shëmsi Aliaj arrin të marrë një firmë kompromentuese miku të tij ushtarak, dhe me kaq, gjithçka ishte përmbushur. Oficeri i rekrutuar nga Shëmsi Aliaj nuk ishte dosido, ai ishte shefi i shifrës së marinës ushtarake. Pra personazhi ishte studiuar me kujdes, për shkakun se detyra e tij kishte lidhje me informacionin. Materiali më i rëndësishëm që shefi i shifrës së marinës i dha Shëmsi Aliajt ishte një kopje e bobinave filmike të stërvitjes së parë të trupave të paktit ushtarak të NATO-s në Itali. Sigurisht që ky ishte një shërbim që u pagua. Në atë kohë, Shëmsi Aliaj kishte sasi modeste të hollash në dispozicion të punës së tij. Shëmsi Aliaj duket se e kuptoi më njëherë se me fillimin e stërvitjes së NATO-s dhe të tjera informacione të rëndësishme, e kishte kaluar cakun e interesit të ngushtë të Enver Hoxhës. Dëshmohet se materialet që ai dërgonte në Tiranë, kur kthehej nuk i gjente më, ndërkohë kolegët e vet të sektorit të zbulimit të ushtrisë i përshpërisnin në vesh se si me marrëveshje politike, dokumentet sekrete niseshin që të gjitha për në Moskë. Po përse u hynin në punë sovjetikëve të dhënat e siguruara nga zbuluesi shqiptar? Sigurisht që gjithçka lidhet me periudhën kohore. Më 4 prill të vitit 1949, përfaqësuesit e 12 shteteve të Evropës Perëndimore, si dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kanadas, kishin nënshkruar dokumentin e themelimit të Paktit të Atlantikut Verior, dhe duket që nga kjo kohë sovjetikët nuk e gjenin veten as në qiell, as në tokë. Dhe ka shumë të ngjarë që në këtë kohë, informatat që merrnin përmes Tiranës, duken shërbyer sovjetikëve për të pasur një koncept më të sakt për organizimin dhe fuqinë e paktit të NATO-s. Informata që duket, ata i kanë shfrytzuar për të argumentuar themelimin
Më 14 maj të vitit 1955, të paktit politika ushtarak të Varshavës. Në arkivin qëndror të ushtrisë shqiptare, gjendet një fond i pasur dokumentesh në gjuhën italiane. Madje një piesë mirë kanë vlerë unikale, pasi janë me vulë dhe firmë të njom. Shumica e dokumenteve kanë informacione ushtarake, por duket, Shemsia Liaj nuk është mjaftuar vetëm e kaq. Duke u nisur nga të dhënat që gjenden në arkiv, Shemsia Liaj dhe stafi i tij në Itali janë interesuar dhe kanë grumbulluar të dhëna që rrëfejnë se spionët shqiptar kanë qenë të kompletuar dhe dinin mirë se çfarë kërkonin. Kjo sepse në arkiv ruhen dokumente të sjella nga Italia që rendisnin të dhëna edhe për gjendjen ekonomike, për gjendjen e bujqësisë deri në detaje të prodhimit të patateve dhe specave, për reformat e ndryshme ekonomike, për zhvillimet politike, prezencën amerikane dhe britanike e kështu me radhë. Por që të mbetemi me këmbë në tokë, le të përmendim disa nga materialet konkrete të sjella nga Shemsia Liaj në Tiranë. Ky është një informacion original cilësuar tepër sekret i datës 25 prill 1951, dërguar nga sektori i zbulimit në Itali, që thotë: Në gjithë bregdetin Adriatik janë duke u bërë vendosje të shumta baterish bregdetare. Punimet e Anconës konsistojnë në këtë çështje. Rëndësi më tepër i është dhënë pjesës së Anconës dhe Brindizit. Në marinë është përgatitur çdo gjë dhe janë gati për rekrutim të një force të madhe. Radio Roma, sot në mëngjes, njoftoi se Parlamenti Amerikan pranoi që Italisë të hiqen kufizimet e traktatit të paqes në lidhje me armatimet dhe forcat ushtarake. Nga Ministria e Aviacionit të Italisë janë bërë shpallje për 1000 teknik vullnetar. Është shtypur në 2 ekzemplar, ju lutem, na jepni çmimin. Në arkiv gjendet një numër i konsiderueshëm dokumentesh original që kanë të dhëna për rekrutimet e ushtarëve të rinj në Itali. Bëhet fjalë për rekrutimet e vitlindjeve 1928-1929. Duke pranuar se në këtë periudhë informacionet për rekrutimin masiv kishin rëndësi parsore për spionazhin, pasi mund të parashikonin nisjen e një konflikti. Në arkiv ruhet edhe një numër i pazakont të dokumentesh original të dalë nga Ministria Italiane e Mbrojtjes, apo edhe nga distrikte dhe sektor të ndryshëm të ushtrisë. Por mes këtyre dokumenteve ka edhe skica dhe harta të bëra me dorë, që tregojnë plan vendosjet e objekteve ushtarake, dokumente për sistemin e sigurisë së këtyre objekteve, të dhëna që tregojnë lëvizje trupash e të tjera. Vlen të veçohet se në arkiv, dokumente të tilla originale janë pothuaj të gjitha rezultat i punës së Shemsia Liajt në Itali. Madje në arkiv gjenden edhe pasqyrime analizash që thonë se në këto vite, sektori i zbulimit me përjashtim të rezidencës në Itali ishte pothuaj inaktiv. Kjo punë e stërmadhe vërtetohet edhe nga përmbajtja e letrës që Shemsia Liaj i dërgonte në vitin 1955 e prorit të tij ministrit të mbrojtjes Beqir Balluku. Është jo reale që të arrish 4 rekrutime në një vit dhe sidomos me njerëz me pozitë si ai i ministrisë së mbrojtjes. Ju betohem, shoku general, se kur në Rom nuk kam fjetur në 5 vjet jetë më tepër se 5 orë në natë. Koha kalonte dhe unë duke mos realizuar planin, i thosha vetes se isha duke bërë krim ndaj partisë. Më vriste ndërgjegjja, më peshonte një mal në zemër dhe hidhesha edhe më tepër në lëvizje. Por të çfarë cilësie ishin dokumentet e siguruara nga Shemsia Liaj? A e kishte zbatuar ai urdhrin e Enver Hoxhës që të lajmëronte Tiranën të paktën 24 orë përpara për nisjen e ndonjë invazioni ushtarak pushtues nga brigjet italiane? Duke parë përmbajtjen e dokumenteve, mund të thuhet se Shemsia Liaj nuk kishte siguruar të dhëna që parashikonin ngjarje dhe situata që do të ndodhnin apo realizoheshin 24 orë më pas, por kishte dërguar informacione të sakta për ngjarje dhe situata
që do të ndodhin deri në 6 muaj më pas. Ja se çfarë shkruhet në njërin nga dokumentet e arkivit që mban datën 2 shkurt 1954. Sipas informatave që disponohen, Komanda e NATO-s ka planizuar një seri manovrash aerodetare dhe toksore që do të zhvillohen në mesdhe gjatë vitit 1954. Në muajin shkurt, në mesdhe do të zhvillohen manovra aerodetare. Gjatë këtij muaji, në portin ushtarak të Faliros në Athinë, do të vijë një grup i flotës ushtarake amerikane të mesdheut, i përbërë nga 29 anije dhe i ndarë në 2 pjesë. Në muajin mars, në detin e Gjeë, do të zhvillohen manovra aerodetare me pjesëmarrjen e forcave turke dhe greke. Në muajin korrik, janë parashikuar të zhvillohen manovra aerodetare dhe toksore në shkallë të madhe në hapësirën detare prej ishullit Malta deri në bregdetin turk. Në këto manovra, të cilat mendohet se do të përfundohen me veprime zbarkimi, do të marrin pjesë forcat detare të Amerikës, Anglisë, Francës, Italisë, Greqisë dhe Turqisë. Dikur, targeti agentit shqiptar do të bëj edhe Silvana Pampanini, Miss Italia 1946, seks simboli i kohës në Itali dhe artistja femër më e preferuar e regjisorëve të filmave artistik. Shëmësia Liaj e kishte parë për herë të parë pranë një hoteli në qendër të Romës. I kishin të requr vëmendjen disa taksigjin që e thërisnin Silvi, Silvi, ngrije edhe pak fundin. Në një rast të dytë, të njëjtën femër, ai e kishte parë edhe në shoqërinë e një ushtaraku të lartë, të përcaktuar kohë më parë si objekt të punës së tij agjenturore. Duke llogaritur se rekrutimi i femrave mund të ishte më i thjeshtë dhe mëtej duke vlerësuar se femrat kanë më tepër mundësi për të siguruar informacione sekrete, Shëmsiu i kërkon Tiranës që ta lejojnë t'i futej kësaj pune. Krerët e drejtorisë së dytë të zbulimit të ushtrisë bien dakord, por i kërkojnë një listë ku për secilën femër të përshkruante një biografi të shkurtër, si dhe çfarë mund të ishin në gjendje të siguronin. Shpejt Shëmsia Lia i dërgon Tiranës një listë me rreth 15 femra që mund të bëheshin eventualisht objekt rekrutimi. Por në Tiranë, lista e gjatë e femrave, disa prej të cilave të famshme por edhe bukuroshe, shkakton të qeshura. Gjithsesi qendra i aprovon disa, 3 apo 4. Këtu nis edhe gjahu i agentit sekret Shëmsia Liaj ndaj elementit femër. Veprimi i pari Shëmsia Liajt ishte realizimi i imazhit. Le mustaqe dhe vishat me rrobat e modës së fundit, duke u përpjekur t'i afrohet pamjes së një njeriu të pasur. Ndërsa tentativa e parë për të vendosur lidhje apo për t'u pranuar në shoqërinë e seks simbolit italian dhe generalit, ishte dërgimi i një shishe vere të kushtueshme në tavolinën ku ata po drekonin. Një dhurat super e shtrejnët për Italinë e kësaj periude, që nuk ja lejonin vetes as generalet. Pas këti filimit të mbar, Shëmsia Lia i frekuenton shpesh e më shpesh të njëjtat ambiente të generalit dhe të dashurës së tij. Në këtë mënyrë, Shëmsia Lia i gjen mundësin të miqësohej me generalin. Sigurisht që në asnjë rast nuk është pretenduar rekrutimi i tij, por pohohet se agenti shqiptar mundohi të kapte mes frazave, ndonjëherë të provokuara, informacione që i interesonin. Ndërsa pjesa më interesante ishin takimet për biseda të nivelit të lartë, ku generali, veç tregtarit egjiptian, ftonte edhe një filolog italian, si dhe një diplomat të huaj, për të cilin më pas, shqiptari do të zbulonte se ishte spion sovjetik. Duket në këtë kohë, shërbimi sekret sovjetik që mbuloi nga Ministria e Sigurisë së Shtetit kishte nisur të pikaste te Shëmsia Liaj, një agent me potencial të pazakont. Duket, kjo fillimisht ishte nuhatur nga homologët e tij të instaluar pranë ambasadës sovjetike në Rom.
por ndoshta një rol edhe më të madh, mund të kenë luetur dokumentet e siguruara prej ti, të cilat, këshiltarët e dërguar nga Stalini, i mernin të gatshme në Tiran. Njerëzit që Shemsi Alia i mbante afër, pohojnë se në vitin 1953, ai ishte urdhëruar që të bënte një takim sekret në qytetin e Napolit. Aty duhet të takonte një spion sovjetik, të cilit duhet i dorëzonte të gjitha të dhënat për rrjetin e informatorëve që stafi i tij kishte mundur të rekrutonte. Por surpriza më e madhe ishte rezervuar të ndodhte pak muaj më pas. Teksa ndodhej në Tiranë, Shemsi Alia i thirret për një takim në ambasadën sovjetike. Aty e pret një nga këshilltarët sovjetik, si dhe një i dytë, të cilin shqiptari e njihte, pasi e kishte takuar në shoqërinë e të dashurit të Silvana Pampaninit. Të tre nisin të pinë vodka duke kthyer gotat me fund. Dollia e parë e këshilltarit sovjetik kishte qenë provokuese. E pi këtë dolli për mikun ton të ri dhe të vjetër, për shërbimet e tij të vëra dhe për bashkimin sovjetik. Por Shemsi Aliaj nuk impresionohet. Ai ngre një dolli për Partinë e Punës dhe për Enver Hoxhën, duke u dhënë miqve të kuptojnë se nuk duhet të shkonin më tej. Gjatë këtij takimi, shqiptarit i ishte mbushur mendja top se sovjetikët donin ta rekrutonin. Pak muaj më vonë, Shemsi Aliaj e kupton se është vënë në nënvëzhgim nga shërbimi sekret italian. Madje në pjesën më të madhe të kohës, agentët e ndiqnin fare hapur, duke e stresuar për ditë më shumë. Aliaj lajmëron Tiranën duke shpjeguar situatën dhe kërkon të largohet nga Italia. Kërkesa aprovohet, madje spionit shqiptar i thuhet se paraprakisht ishte emëruar në të njëjtën detyrë në Beograd, por duket rutina e mbylljes së punëve zvarrit largimin, duke bërë që një ditë Shemsi Aliaj të kapet nga agentët e shërbimit sekret italian. Ja si e përshkruan Shemsi Aliaj këtë moment të vështirë të karrierës së tij në letrën dërguar ministrit Beqir Balluku. Më 20 maj 1954 në orën 20 ose 21, kisha takim në Ponte Duca d'Aosta me marshallin e marinës, të cilin kisha ditë që e njihja në një njohje rasti. Në këtë takim erdhën 5 vetë të policisë italiane, të veshur civil, dhe me forcë, duke më goditur me grushta, më arrestuan, më vunë në veturën e tyre dhe më shpunë në komisariatin e Ponte Milio. Lajmin e kapjes e japin pothuaj të gjitha mediat e mëdha europiane. Formulimi i tekstit ishte pothuaj i njëjtë. Kapet agenti i Hoxhës në Perëndim që u jepte informacione sovjetikve. Ai nga këto suksese që pati dhe nga këto lavdrime që i bënte dhe udhëheqja, e ngrën dhe në detyrë dhe i doli transferimi nga Italia do shkote në Jugoslavi, në Beograd. Kur marrëdhëniet me Jugoslavi në atë kohë ne i kishim te i masë të acaruara. Dhe thomun duhet t'ja kënë bërë dhe me hile në kjo se duhet i më këshu. Se i kryuan një takim të pa dëshiruar të këtia, dhe në atë takim deshën ta kapin në veprimtari agenturare. Dhe a i shkëtyr në Shqipëri si personi pa dëshiruash bërda 24 orëve. Kthimi në Shqipëri rezulton i rënd për Shemsi Aliajn. Për më tepër, pa i dhënë asnjë lloj shpjegimi, shefi i drejtorisë së dytë, Temeseiko, vendos që Shemsi Aliaj të dalë në lirim, pra të largohet nga ushtria. Shemsi Aliaj emërohet drejtori një fabrike të vogël të përpunimit të pambukut në Rogozhin. Aty sajohet në një shtëpi modeste, gjithë lagështirë dhe dëshmohet i rënë shpirtërisht. Kur erdi në Shqipëri, erdi shumë i bërzyt dhe vrishe gjithmonë mënjen, të venë si më ndodhi, se më ndodhi. Unë kisha 5 vjetë atje së më kishë ndodhë asë një. Por dhe heshtja që bëri,
shteti asaj kohe, këte e vrau më shumë me të drejtën, sepse e lanë 3 muaj pa punë. Që babin e ruanin dhe dëgjoja muhabetet, më mbrapa këto muhabete, ishte një Hysen Laçi, a ishte kryetari degës së Rogozhinës. Dhe ato e kishin caktuar që mos t'i ndaje asë një sekundë shemes, t'i vinte nga mbrapa nga do. A i vazhdoj, këshu vazhdoj dhe vajti raportoj që unë njëri më të devotshëm për atë dhe unë se a i më komunisaj nuk ka. Ashtu i than, e hoqë nga puna, e gjveshe në futu në burka të. Kjo është një foto e realizuar në Rogozhin, ku Shemsia Liaj, ende i veshur me rroba italiane, dhe operativi Hysen Laçi, i cili kishte marrë urdhër ta survejonte, vështrojnë njëri tjetrin me adhurim dhe respekt. Njeriu i dytë në radhë që duhet ta survejonte do të ishte një femër, por Shemsia Liaj do ta kishte edhe më të thjeshtë ta zbulonte. Mbas asaj i vun një grua roje, një Sofia, ajo një shu si trup madhe, dhe i me më që bëj gjeloze sa ajo vinte të pinte raki me gjithë burin, se do i nxirte ajo informacionet nga i madhe. U dogjë dhe ajo. Faktin që e survejonin, Shemsia Liaj ja ka bërë të ditur në letrën e vitit 1955 edhe Beqir Ballukut, ministrit të mbrojtjes. Gjatë 4 muajve që qëndrova në dispozicion, dhe sidomos kohën e fundit, drejtoria e dytë në raportet e ndryshme që merrte nga unë dita ditës, me pyetje të ndryshme, me raportin mbi çështjen e llogarisë ku duhej të më merreshin edhe shifrat e shkruara në dorëshkrim, kujtonin ndofta se jesh aq naiv, sa që të mos merrja vesh asgjë sendi, nuk mendonin se jesh zbulues dhe se për 10 vjet rresht po punoja në zbulim. As u zemrova dhe as u revoltova nga një gjë e tillë, pse nuk është hetuari ajo që më trëmb, përkundrazi. Është hedhja e çështjes në heshtje, është mjaftuarja me konkluzione logjike të nxjerra nga shoku Teme Seiko, i cili ndofta do të kishte marrë vendime e konkluzione më të buta, po të kesh vijuar edhe 2 vjetët e fundit ti dërgoja nga një valixhe me peshqeshe. Në të njëjtën letër, Shemsia Liaj i shkruan ministrit të mbrojtjes se lëndja në heshtje ishte duke e vrarë, se kishte qeni ligë me armikun, se nuk kishin asnjë arsye për të dyshuar, pasi ai kishte refuzuar edhe propozimet e italianëve për ta rekrutuar. Por me gjithë këto përpjekje, Shemsia Liajin nuk e rikthejnë në radhët e ushtrisë. Ai vuan brengën e braktisjes për më tepër se 6 vite me radhë. Gjithçka e bluante në brendësi. Lufta e tij mbetej vetëm lufta e tij. Shemsia Liaj nuk e ndante hidhërimin dhe hallet me antarët e familjes. Ai ishte mjaft i zotit të vinte mask dhe të buzëqeshte edhe në momentet më të rënda të jetës. Ne fëmijët e tij vërtet ishim shumë të vegjël, por nuk kemi kuptuar asnjëherë dhe kur u ritëm ato brengat e tija, dëshpërimet e tija, halet e tija, asnjëherë nuk i transmetonte tek ne, asnjëherë nuk na bëri pjesë. Pas një periude në Rogozhin, ai transferohet në Fier, si drejtuesi një tjetër fabrike pambuku, dhe më pas emërohet drejtori ndërmarrjes ushqimore në Vlorë, ku ndihet edhe i rehabilituar, edhe më i qetë. Në seancën e 18 majt, merret në pyetje Teme Seiko. Jeta e Shemsia Liajt larg ushtrisë zgjat deri në vitin 1961, kohë kur arrestohet ish shefi i tij i zbulimit të ushtrisë, Teme Seiko. Duket, gjatë hetuesis, i pyetur për rastin e Shemsia Liajt, ai kishte pohuar se agentin e suksesshëm në Itali kishin çmobilizuar pa asnjë provë, por duke supozuar se me që u kap nga italianët, kishte të ngjarë të ishte rekrutuar prej tyre. Në rehabilitimin që është bërë, i ka ardhur në Vlorë nga pushteti asaj kohë, Beqir Balluku, që ishte ministri i mbrojtjes, atëre, se ki ka qenë në sigurimin e ushtrisë. Dhe i thotë, Shemsi i e rehabilituar. Momentet e ardhjes atyre ka qenë shumë emocionale për familjen. Realisht, kur pam Beqir Balluku të dere e shpis, jemi befasuar. E thirëm dhe kur iku për herë të parë në Tiranë, e mbaj mend kishte veshur një kostum gri, me këmish vishnje dhe këpuc vishnje kastor, jo lëkurë.
Edhe erdi filloi punë në Tiranë, dëgjoja që thoshnin i doli Shemes e Drejta, po cila ishte kjo e drejtë unë nuk e dija. Shemësia Liaj rikthehet dhe punon edhe për pak vite në zbulimin e ushtrisë, duke mbuluar sektorin për Greqinë. Por shpejt ai përplaset me drejtuesit e drejtorisë së dytë të zbulimit ushtarak. Konfliktet lindin për pavlefshmërinë e metodave dhe të ndërtimit të punës. Shemësia Liaj kërkonte zbatimin e metodave të avancuara, sidomos përdorimin e teknikave moderne, duke akumuluar me kalimin e kohës pa kënaqësi në rritje të eprorve. Kështu, pas tre vitesh të tjera në punë, Shemësia Liaj dorhiqet dhe del para kohe në pension. Ishte vetëm 52 vjeç. Pas dorheqjes, Shemësia Liaj e ndan jetën mes vendlindjes së tij Borshit dhe Tiranës. Kishte aq autoritet sa të ndërtonte në bregdetin e Borshit një shtëpi druri pa leje, ku do të kalonte bashkë me të shoqen deri edhe 6 muaj në vit. Pothuajse gjithë kohën e kalonte me gjueti, ditën në mal për lepuj e thëllëza, natën dhe mëngjeseve në breg të detit për peshq. Ajo që binte në sy ishte fakti se të shoqen Sanien e mbante gjithmonë pas vetes. Mbaj mend një herë që shkoi bleu kostumet për gjueti. Dhe solli dy kostume në shtëpi, edhe kishte bler dhe një çifte, ai e kishte çiftën dhe unë i thash, pse ke bler dy kostume? Nuk më bajti mendja fare, tha, një do ta veshë mamaja dhe çiftën e kam bler për maman, sepse do ta mësoj atë dhe do ta marr me vete në gjueti dhe kështu bëri. E merrte gjithmonë me vete në gjueti. Sipas rrëfimeve të afërmve, Shemsiu dhe Sania të dy bashk përbënin çiftin më ideal të bashkëshortëve. Ishin dashuruar qysh fëmijë dhe nuk ishin ndarë asnjë ditë nga njëri tjetri. Shkon babi me shërbim nga Roma në veritësh të Italisë. Mbasi mbaron punë, futet në për dyqane si që futet të çdo njëri. Atje shikon një peliçe treqerekshe shumë të bukur. Dhe i thot të shicës, të luta mund të provosh se shicja ishin trupin e mamas. E provon, i ri bukur, i thot falemderit, i e plekët. Ajo i thot, më falë, mund të pyes për të dashurën e ke këtë? Edhe i mat i thot, jo, e kam për gruan që më pret në shtëpi në Romë. I kështë thënë ajo, ajo gruaja jote që nga shumë me fat që ka një burë si ty, kaq kilometra largë Romës ti mendon për të, i thot. I binte disa veglave muzikore, i binte violinës në mënyrë të shkëlqyer dhe shpesher ekzekutonte pjesë që i pëlqenin ati dhe sidomos që i pëlqenin mamas. Dhe për ta ngritur në mëngjes, për t'i bërë një kafe ose një shërbim, i binte një melodie që i pëlqen të asaja që ta zgjuante nga gjumi. Ishte një bashkëshort i pashëmbull. Unë nuk kam parë burë që të sillet në atë mënyrë me gruan. Unë nga i kam suar te i masin. Ai nuk ishte rast, po rast, që t'ikte me shërbim dhe mos t'bite gruan. Dhe kur ikte me motor e vite mrapa edhe me motor e vite. Tjetër, nuk ba më në ras që ti bëne një kafe ajo grua dhe ki mos ti thoshe nëmë dhe dorën të në taputh që ajo dore vogël jotja ka bërë këtë kafe të mrekullueshme. Mjeshtër i batutave dhe humorit, Shemësia Liaj ishte edhe njeri i penës. A i publikonte periodikisht me pseudonimin Thumbi apo She Bemsiu në revistën humoristike Hosteni. A i publikoi edhe një libër me poezi, ndërsa shumë të tjerë mbeten dorë shkrime. Shemësia Liaj vdiq në 14 janar të vitit 1991. A i, me dorën e vetë, nuk shkroi asnjë resht për historinë e jetës së tij, duke marrë gjithçka me vete. Fakt është që kolegët e vjetër të ushtrisë i kanë rrëfyer historitë italiane të Shemësia Liajt me vlerë dhe peshë legjendash. Pikërisht këto legjenda, të rrëfyera brez pas brezi dhe sidomos të dhënat dokumentare të siguruara në arkivin e Ministrisë së Mbrojtjes, shtynë përpara idenë e këtij dokumentari. Në letrën drejtuar Ministrit të Mbrojtjes Beqir Balluku në vitin 1955, ai shkruan se në 5 vite karrierë në Itali,
kishte arritur të njihej me më tepër se 150 personazhe të vlefshëm për rekrutim, por se këto njohje, në tërsinë e tyre, ishin refuzuar nga eprorët në Tiranë. Kjo ishte një nga të dhënat që konfirmon legjendën. Pikërisht, kjo aftësi e Shemsi Aliajt për të rekrutuar bashkëpunëtor e veçon atë nga të gjithë të tjerët e zanatit të vet, duke e renditur si agentin sekret më të zot shqiptar të të gjitha kohrave.